Ρουμπουλαξία ε τόκος. Αι η κρυό η γη ε τόκον με κελίμ τα τσακτούρ. Αι η αμπουστιέλ νάτον δίτες δε δίτεν η αμπουστιέλ νάτες. Fjalët e përdorura në Kur'an për të përshkruar universin janë mjaft të qarta. Fjala arabe, e cila është përkthyer mbështjell në ajetin e mësipërm, është fjala yukawir. Në fjalorët arab, kjo fjalë përdoret për të përshkruar mbështjelljen e një gjëje rreth një gjëje tjetër, siç mbështillet çallma rreth kokës. Njoftimi i dhënë në këtë ajet për mbështjelljen e ditës dhe natës me njëra tjetrën na ndihmon të njohim formën e tokës. Kjo mbështjellje mund të ndodhë vetëm nëse toka është e rumbullakët. Kjo do të thotë se rumbullaksia e tokës është thënë në mënyrë të tërthort në Kur'an që në shekullin e 7. Nuk duhet harojmë se gjuha arabe është një gjuhë shumë e pasur dhe përdorimi i kësaj folje është i rrallë. Gjë që të regon fare qartë se përdorimi i saj është bërë me qëllim. Sidoqoftë, ne duhet sjellim ndërmend se njohuritë e astronomisë të asaj kohe e perceptonin botën krejt ndryshe. Atëherë mendohej se bota ishte një plan i sheshtë dhe të gjitha prologaritjet dhe shpjegimet shkencore ishin të bazuara mbi këtë besim. Sidoqoftë, në Kur'anin famlart gjenden fjalët përshkruese më të sakta, ku flitet për përshkrimin e universit. Këto të vërteta të cilat ne arritëm t'i kuptonim në mënyrë të saktë vetëm në shekullin ton, kanë qenë në Kur'an mjaft shekuj më parë. Në Kur'an, Zoti na tregë vëmendjen ndaj një vetie mjaft rëndësishme të qiellit. Qiellin e kemi bërë siç atij të sigurt e të mbrojtur, por ata zbrapsen prej këtyre argumenteve. Kjo vetie e qiellit është vërtetuar prej kërkimeve shkencore të kryera në shekullin e 20. Atmosfera e cila rrethon tokën kryen shërbime jetike për siguruar vazhdimësinë e jetës. Duke shkatruar mjaft meteorë të mëdhenjë të vegjël gjatë përpjekjeve tyre për të arritur tokën, ajo i ndalon ata që të përplasen me tokën dhe të dëmtojnë gjallësat. Për më tepër, atmosfera filtron rrezet e dritës që vijnë nga hapësira të cilat janë të dëmshme për krijesat e gjalla. Vetia më interesante e kësaj dukurie është se vetëm rrezet e padëmshme të nevojshme, drita e të dukshme, rrezet e shkurtra ultravjollës dhe valët e radios janë në gjendje të përshkojnë atmosferën. I gjithë ky rrezatim është i domosdoshëm për jetën. Atmosfera lejon kalimin vetëm të një pjesë të rrezeve të shkurtra ultravjollës, të cilat janë mjaft të domosdoshme për procesin e fotosintezës dhe për ekzistencën e të gjitha gjallësave. Pjesa më e madhe e rrezeve të gjata ultravjollës të lëshuara nga dielli filtrohen prej shtresës së ozonit në atmosferë dhe vetëm një pjesë e kufizuar dhe thelbësore e tyre arrin në tokë. Vetia mbrojtëse e atmosferës nuk mbaron këtu. Atmosfera mbron gjithashtu tokën prej të ftohtit të ngrirës të hapësirës, i cili arrin rreth 270 gradë Celsius. Nuk është vetëm atmosfera ajo që e mbron tokën nga efektet shkatëruese dhe dëmtuese të hapësirës. Së bashku me atmosferën, brezi Van Allen, një shtresë e cila krijohet si rezultati fushës magnetike të tokës, gjithashtu shërben si një fushë mbrojtëse kundër rrezatimeve të dëmshme të cilat kërcënojnë planetin tonë. Ky rrezatim, i cili vazhdimisht lëshohet prej diellit dhe yjeve të tjerë, është vdekje prurës për gjallësat. Nëse brezi Van Allen nuk do të ekzistonte, energjia e shpërthimeve masive të quajtura shpërthime diellore, të cilat hasen vazhdimisht në diell, do të shkatëronin çdo formë jete në tokë. Duke folur mbi rëndësinë që ka për jetën tonë brezi Van Allen, doktor Hugh Ross, ndër të tjera, thotë: "Në fakt, Toka ka dëndësinë më të lartë se çdo planet tjetër në sistemin diellor. Bërthama e madhe e hekur nikelit është shkaku i ekzistencës së fushës sonë të madhe magnetike. Kjo fushë magnetike formon shtresën mbrojtëse Van Allen, e cila e mbron Tokën nga rrezet bombarduese. Nëse nuk do të ishte kjo mburoj, jeta në Tokë do të ishte pamundur.
i vetmi planet tjetër shkëmbor që ka fush magnetike është Merkuri, por fuqia e fushës së tij është 100 herë më e vogël se e Tokës. Madje as Afrodita, planeti ynë motër, nuk ka fush magnetike. Brezi mbrojtës Vanalen është një strukturë që gjendet vetëm në Tokë. Energjia e çliruar në një prej këtyre shpërthimeve të viteve të fundit është e barabartë me energjinë e çliruar nga shpërthimi i 100 miliard bombave atomike, secila e ngjashme me atë që u hodh në Hiroshima në fund të luftës së dytë botërore. 58 orë pas shpërthimit, u vërejt se gjelpërat magnetike të busullave paraqitnin një lëvizje jo të zakonshme dhe 250 kilometra mbi atmosferën e Tokës, temperatura u rrit më njëherë në 2500 gradë Celsius. Me pak fjalë, një sistem mbrojtës i përkryer funksionon mbi Tokë. Ai e rrethon botën tonë dhe e mbron prej kërcënimeve të jashtme. Vetëm kohët e fundit, shkencëtarët arritën të mësojnë disa gjëra rreth tij. Kurse Zoti na ka njoftuar në Kur'an për mbështjelljen mbrojtëse të Tokës që shekuj më parë.